non si nasconde l'altra manchessa, por due le prime. E le prime, quali i buoni cittatori? I buoni zeri. Nei cui ci puno mrapsa, non è bista chi c'è mia un maschmina nera, buon po, non è zero problema. Problemi zilet me zere. Ne në nështë nëmë në kemi zjedhë, edhe duhet me punë dushimin në votë. Në ryshe ka në të rrënë të rrënë. Kë ka shku, bo ministrë ati, këse e ministrë i punë në bramshë ati. Se kolla, gjësaj. Por, tash, po dhëtë lem në një model të amin, se e këmë do një model të mirë, që e rrisës dhe lafë edhe tash, du më ma të rrashiku dhe kush ala. Shkarkoj, shkarkoj. E ka të nocë. Shtu që unë e besoj shumë që është një shumë ideale, është një shumë që ideale me ndryshu këtë gjendje. Me këtë gjendje mund të ndryshu me 29, me vota t'ju jetë, por jo vetë...